që kur zuri edhe karrigen e zëvendës kryeministres Belinda Ballukut nuk i ndihet zëri. Papritur pa kujtuar, shtriga e famshme e qeverisë, konkubina e preferuar e Edi Ramos dhe partnerja e një prej njerëzve më famkeq të botës së krimit ka rënë sus. Del në përkonferencat për shtyp që urdhëron Rama, por jo më me agresivitetin e para do kohëve. Po të mos njihej se kush është, do të vijë bast për të se është grua zonj. Metamorfoza e Belindës është ndjerë kaq shumë sa thonë që edhe korridoret e kryeministrisë filluan të zhurmonin me shqetësim se mos kryeministresha e sektorit femror mund të ishte sëmurë. Por pas një hulumtimi të vogël, shqetësimet u fanitën dhe e vërteta doli. Belinda as është sëmurë, as ka ndonjë hall, aq më pak ka psuar ndonjë metamorfozë që mund ta bëjë njerëj. Ajo është vetëm pak sa e zënë me punë. I duhet kohë dhe impenjimi madh të gjej vrimat të fsheparat që ka muaj që i pret si ishte bank. Babloku i vet i ka dhënë kaq shumë pushtet Belindës, sa tani më as ai vet nuk e kupton dot se nga i shkojnë paratë e kontratave, përfitimet e marrëveshjeve të pista. Si e ku shtrohen rrugët, ku hapen tunelet, ku shitet e blihet energjia, sa anije me karburant kontraband hyn. Sa mall kalon në mustaqet e doganierve dhe as sa shumë e ku i përdoret emri. Ka muaj që kjo qeveri mund të quhet me plot gojën qeveria Belinda. Dhe e dini pse? Sepse urtë but Belinda Balluku, kjo pinjolle pushteti e rritur duke dhënë shërbime ekstra në për shtëpit e pasanikve grek, po vjel krejtësisët e kësaj qeverie. Pa zhurmë, Belinda ka emëruar drejtor e nëndrejtor njerëzit e vet edhe tek tatimet, edhe tek rrugët, edhe tek dogana, edhe tek energjia. Kudo në sektorët kysh të ekonomisë shqiptare flitet Belindçe. Pra ajo gjua arrogante e hurit dhe litarit që shtriga Belinda përdori kur u bë ministresh, ajsoi që nuk i dilje dot përpara, tani është trashëguar tek një dorë re drejtuesishe përgatitur dhe emëruar nga vetë ajo. Njerëzit e saj kanë fatet e mirëqenies së shqiptarëve në shumë sektor. Njerëzit e Belindës kritin ngjashëm me të luajnë rregullat edhe të ligjit edhe të maliqit, e kur Babloku i pyet se si po shkojnë punët, përgjigjja është standarde, vështirë shef, lufta ka pasoja. E Babloku beson e Belinda trashet se duhet punuar fort në këto raste. Një konkubin si Belinda nuk ngopet kollaj, babzina jo e ka të skalitur në gjak qysh në lindje. Pangopsia atë do ta shoqëroj deri në vdekje, prandaj të sajet punojnë fort, të sajet tani janë të shumtë në numër dhe në sektorët kyç të ekonomisë. Belinda nuk është nga ato që ngopet kollaj dhe askush nuk flet për këtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.